Aventur e gabuar. Ç'është kjo aventur? Aventur drejt një tragjedie apo drejt rrituris? Ku është toka e regjës, apo kush është regja? Të derdhë të gjak, a është e arsyeshme? Kush do të shpëtoj e kush jo? Dhe çfarë është parandjenja? Për me harru krejtë qëta që ka ndodhi, e kena sonë të një nej. Nëse dëmë, mund është me arë. Në banë. Në gjithë i ke pasë qëto vesit këqia. Dëshiron të kuptosh gjithçka nga kjo ngjarje. Pra, shumë shpejt mund ta kuptoni duke e shikuar çdo pjesë të kësaj drame. Çka po ndodh? Pse më zgjidhet tut? Ngoni kënej. Aventur e gabuar, realizuar nga Art Movie në regjinë e Faton Morinës. Qëndroni me ne.